a nuk duhet të tejkalohet njëherë për gjithmonë ky debat edhe homoseksualit pranohen si pjesë e zakonshme edhe e familjes? Arbeno, këtu është krijimi një teme artificiale, inekzistente për shoqërinë tonë. Individet me veçori homoseksuale gjithmonë kanë ekzistuar edhe në shoqërinë e Kosovës. Por ata kanë qenë njerëz të cilët nuk kanë qenë të diskriminuar në këtë shoqëri. Nuk kanë qenë, ka fakte historike për këtë. Pra kanë qenë pjesë e shoqërisë. Dhe ata përfundimisht në një shtet të përparuar të Kosovës, Republikën e Kosovës, janë të mbrojtur me ligjin kundër diskriminimit. Ata janë barabartë me çdo qytetar tjetër. Problemi fillon kur ata fillojnë të manipulohen në kontekstin e të drejtave kolektive. Dhe fillojnë që këto të drejta kolektive të imponohen asaj pjesë e shoqërisë për cilën ato nuk janë të drejta, për cilat ato nuk janë vlera, po i konsiderojnë si pa nevojshme për shoqërinë. Pra, si individ, as nuk diskutohet kjo çështje fare. Si grupacion, si kolektivitet, ata zhvillojnë aktivitetin e tyre si çdo kolektivitet tjetër në këtë shoqëri, pra me barazi të plotë. Nuk ka nevojë për specifikime të veçanta dhe për krijime të pozitave të privilegjume në emër të diskriminimit. Sepse realisht nuk është që as e ndal, as e zvoglon, as e bën më të vogël, as më të madh homoseksualitetin, e drejta atyre për të realizuar bashkëtesë dhe martesë. Ata, sa i përket, tash po dalim në temën e lisës familjes, po dhe konkretisht, do thotë, e drejta atyre, ata me jetu njëri me tjetrin, është e drejta atyre natyrore, edhe ligjore, edhe kërkush ata nuk i pengon këtë aspekt. Ku fillon problemi? Problemi fillon atëherë kur ata dëshirojnë që këtë lidhje ta zyrtarizojnë me martesë, e cila e jep drejtën me kriju familje dhe me adaptu fëmijë. Kur fillon me hy fëmiu në këtë diad të dy personave të rritur që vendosin me jetu bashkë, aty kemi një situatë me cilën Partia e Drejtësisë, Lista për Familje, absolutikisht nuk është pajtu edhe ka qenë kundër se nuk mund të manipulohet me jetën e një fëmiu që kush se pyet në moshën 1 vjeçare, 2 vjeçare, a ke dëshirë ti mi pas të dy prindërit burra ose të dy prindërit gra. Nuk mund të manipulohet fëmiu. Ka debat global, kjo nuk është vetëm tek ne si debat, ka debat global, kam përshtypjen gjithandej në botë, nëse është më mirë një fëmijë të rritet pa asnjërin prind, ose të rritet me dy prind që mund t'i takojnë të njëjtës gjeni, por që do të kujdesen për të, do t'i dhurojnë dashuri, do t'i japin mbështetjen e nevojshme që secili fëmijë ka nevojë deri në moshën. Po e thu që është debat i hapur nga çarçe liberale, të cilat sot janë në akuzën edhe atakun e drejt për drejt të një shteti si që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidentit të saj, të cilët qartë i kanë thënë se familja përbëhet nga burri dhe gruaja. Dhe fëmijët, nëse Zoti ju fal, edhe mbaron ky debat. Këtu mbaron për shoqëritë besimtare. Do thotë fëmia nuk mund të sakrifikohet për hir të lirive dhe drejtave të personit të rritur. Po vjen keq. Këtu jo, në këtë Kosovë jo. Dhe në asnjë shoqëri tjetër përparuar perëndimore nuk do të ndodhë kjo, asnjëherë. Fëmiu nuk mund sakrifikohet për hir të dëshirave dhe nevojave të personave të rritur. Besoj se ti pajtohesh me këtë. Kjo është kjo është ajo via kuqe me cilën ju nuk pajtoheni në të drejtat, por të drejtat e tjera individuale, sa i përket bashkëtesës, të drejtës së të proklamimit, sepse unë fakt kam pak problem me këtë reagimin ekstrem karshi proklamimit të homoseksualitetit. Njerëzit kanë të drejtë të shprehin orientimet e tyre, qoftë religjioze, qoftë seksuale, qoftë besime të ndryshme. Edhe në publik, pse duhet të tjerëve t'ju pengoj kjo? Shiqo, sistemi i vlerave të njerëzve ndryshon. Dhe në qoftë se njerëzit të cilët kanë identitet seksual të natyrshëm, pra të burrit dhe të gruas. Pse ata s'kan nevojë ta promovojnë seksualitetin e tyre? Po e promovojnë. E janë shumicë. E promovojnë, bile e stërpromovojnë më shumë se sa që duhet në praktikë. Jo. Në çdo qendrim, në çdo flirt, në çdo tavolinë. Ndëgjoj, si individ, po jo si kolektivitet, jo si grup. Si individ, po. Sepse janë shumicë.
po janë shumicë. Pakisa ka nevojë që të promovohet, jo. Shiqo, pakisa po promovohet në emër të shkeljes së të drejtave të tyre. Na jemi zotu, si shoqëri edhe si shtet, se të drejtat individuale të tyre do t'i respektojmë. Me ligjën të mbrojtur, me ligjin kundër diskriminimit, në çdo aspekt. Prandaj, ku është baza me bo protesta? Se ky ligj po thehet, që ky ligj nuk po respektohet, atë ta respektojmë ligjin. Nuk kem nevojë me dalë e me provoku ndjenjat dhe bindjet etike, morale të qytetarëve tjerë me parada, me manifestime publike.